Na thot kur bëjmë gabimet e të tëra, po. Po kur bëni muhabet gjatë orës mësimi? Nuk bëj. S'bëni muhabet. Po kështu në klas flisni shqip apo anglisht? Të dyja. Të dyja e kombinoni herë kështu. Half half. Se sa nxënësit nuk flasin shumë mirë shqip, po akoma. Shiko, nuk flasin mirë shqip, po kërcimin shqiptar duan ta mësojnë. Po pse duan ta mësojnë? Sepse duan që ta mbrojnë atë identitetin. Bëhen dasma shqiptare atje, ju luftojnë? Po, sigurisht. Zjati një javë. Një javë dasëm. Shko keni martuar ju nga fisi për shumë këto ka? Kush është martuar? Ose të dasma kujt keni shku? Po, të cilat dasëm? O, dhe kushurir. Të kushurir. Po, nuk ju thash që të nëjnë ziru gjitha sekretet. Po, e, ne i duam këto sekretet. Po, në thua, një javë dasëm. Qa bëdu, hapë dera e shtëpis? Hapë dera? Vale. Po, tërë natën, tërë ditën. Po, që thonë në Amerikanët? Thonë gjë Amerikanët? Jo, sepse është bërë shumë normal tani. E dinë, është bërë normal, e dinë ata. Se është bërë komunitë shqiptarë në Amerikë Florit, që dojë që shumë normalizëm. Po, kur, dhe me thëmë, kur digjojnë ata që ka dasëm shqiptarë, o, bo, një jakë. Një jakë është rritë i gjërë muzikë. A ju dukin Amerikanëve kërcimet pak vështira, apo ja keni mësuar ndo një hapë? Na njërë i kemi provuar që të mësojmë kërcimet e të këshu, por... Shiko, tani, kur ndodhë, qërë kam betur nga tradita e dasmës shqiptare? Hapën dyrë që ndërë një javë vetë muzikë, në atë ditë. E, amë, zhdepëm i këshu. Po para, hidhen para? Po, si dhe shumë para. Po këto për shumë radhë, ka radhë atje? Radha e dajës, radha... Shumë njerës. Ka shumë njerës. Jo, kur kërcen, kur kërcen. I ka dibra. E ka dibra. Ka rendin. Po. Që tani është radha e dajave, pas taj është radha e... Rendi, rendi. Rendi, po. Êshtë rendi. Rendi, ha? Rend. Radha, e ka radhën dajat, e ka radhën tezet, e ka radhën gjithë këto me radhë. Miqt, njerës të burit dhe njerës të nusës.